Përshëndetje mjeshtrisë së bashku, vijëm transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, në hapësirën e flesht informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Qeveria indes dritën një shile e rikthimit të basteve sportive online. Këshilli i ministrave miratoi më 19 korrik ndryshimet në projekt ligjin për lojrat e fatit, sipas cilit parashikohet që aktiviteti i lotërive sportive nuk do të jetë më në pika fizike të lotëve, por vetëm online. Nikolin Lekstakaj është vrarë në një atentat në Balldre të Lezhës, në momentin kur dilte nga një market pranë shtëpisë së tij. Dy persona qelluan 42 vjeçarin dhe paraprakisht dyshimet lidhen me hakmarrjen e biznesmenit Ardian Nikulaj, i vrarë 3 muaj më parë në Shëngjin. Një 16 vjeçar i cili ishte dëshmitar i vrasjes së Nikolin Lekstakaj, vetëm 1 kilometër larg shtëpisë së tij, tha policia se ka dëgjuar të shtënat dhe u fshe pas marketit, ai pasë makina nga u qullua ishte e zezë. Historia e gjakmarrjes midis fiseve Nikulaj dhe Lekstakaj në Lezhë nisi 27 vjet më parë në një karburant pas një sherri për 10.000 lekë të vjetra. Nga jo di deri më sot, në të dy fiset numërojnë 7 personat vrarë. Zyra Europiane kundër mashtrimit ka nisur hetimet pas dyshimeve për abuzim me fondet e dhëna nga BE për Shqiprin në instrumentin i part 2 në vitet 2014-2020 me vlerë 94 milion euro dhe i pezulloj deri në mbyllje të verifikimeve. Katër apartamentet e Erben Ahmetit të sekuestruara SPAK i konsideron si pasuritë përfituara në mënyrë të palishme përmes shitjeve fiktive dhe parave të dhëna nga Mirel Mërtiri e Klodian Zoto. SPAK ka zbuluar skemën e përdorur nga ish zëvendës kryeministri. Qeveria britanike ka vendosur në portin e Portland në Dorset një anije mahune pazakont me tre karre, e cila do të shërbejë si strehë për 500 azil kërkues meshkuj të rritur deri në shqyrtimin e kërkesës së tyre.